Ka shkuar në 36 numri të arrestuarve në kuadrë të operacionit me Zhgorani, ndërsa në gjukatën e përmetit ka njësur seansa për masën e sigurisë. Atje ndodhet gazetare jonë Kristina Fidhi. Përshëndetje Kristina, çfar po ndodh në gjukatë? Përshëndetje, unë gjendem para gjykatës së përmetit ku pritet të jepet sot masa e arrestit për 30 në fakt të ndaluar në kuadër të operacionit me Zhgorani. Mes tyre është edhe botuesi Henri Çili, i cili ka akuza në fakt për shpërdorim të detyre, por e fshehi jetën e ardhurave dhe një seri akuzash të tjera. Dosja që ka nisë me prokurorinë e përmetit në fakt liston një numër të madh akuzash për të gjithë të arrestuarit deri në këto momente. Pritet të jetë një ditë e gjatë në gjykatën e përmetit, pasi numri i masave do të jetë i madh, ka një prani të shtuar në fakt të banorëve të përmetit, por edhe familjarëve të atyre që presin vendimet e gjykatës. Pritet që gjyqtari Dritan Hasani të jetë ai që do të jap vendimet për të gjithë këtë seri të gjatë të ndaluarish, dhe vendimet pritet të zgjasin deri në pasditën e kësaj dite. Më parë avokati i Henri Çilit ka deklaruar se ai mohon të gjitha akuzat dhe do të vëjë në dispozicion të drejtësisë provat në vijim. Aktualisht nuk ka nisur në fakt procesi, pritet të njoftohemi nga momenti në moment për dhënien e masave të para. Kristina, të falenderoj për informacionet.